se nuk është hapur sezoni turistik i krocerave në Durrës kanë pritur e para për këtë vit. La Belle de l'Adriatic, bukuroshja e Adriatikut, ka sjell në vendin ton për këtë sezon turistët e parë. Ania ka një gjatësi me 111 metra dhe mësohet se është ankoruar në kalatën me numër 5 të portit. Ky nuk do të jetë ludrimi i saj vetëm për këtë vit, pasi mësohet se gjatë kësi sezoni, kjo anije do ta vizitoj portin më të madh të vendit disa herë. Anija turistike dhe jatet po përfshihen gjithmonë më shumë në vendin ton në agendat e tyre, duke e kthyer atë në një prej destinacioneve më të preferuara. Autoriteti portuali Durrësit mësohet se ka marrë të gjitha masat për pritjen e anijeve dhe sigurinë e turistëve në territorin portual, duke vënë kalat të dedikuar në funksion të tyre për gjatë gjithë sezonit. Në përfundim të vizitës së saj në Durrës, krocera La Belle de l'Adriatic do të nisë drejt portit të Malit të Zi për të vijuar agjendën e planifikuar.